është të qurë. Edhe po më duke se e bëj me plan, qutje se na po fshetë. Veshë neve me nalon kështu zgjutë. Pra, koordinohen këta, krit me plan i kanë. Kanë edhe ditlindje në një datë shumë të veçantë për juve, apo? Shumë. E vërtet, është një datë shumë e veçantë për neve. Është edhe datlindja e gjerit tem, ose babushit tuën që shnajtojmë. Edhe me krenari kështu e quaj babush, se e këmë edhe si babë. Është ditlindja e ti edhe me të vërtet ka qenë emocion për kretë familjen, me lindë një të ndotë me bashkë me tjere. Sidomos, Boba ka pritë shumë e këzim, se u bonë bashkë të atë lindjen e ti. Edhe normal në morë, se na gjithë mojë në festojmë, edhe sërish bje morë, se shpesh ja për Bobës, Boba qeshë se normal është patriot, edhe ka qenë se më dëndës 36 vite, tash është i pensionu, po është shumë, e ka pritë me emocion, shumë e ka pritë me këzim gjithë familja, se na 18 anëtarë jemi gjithë në Itali. Okej, dhe jeni të gjithë afër njëri tjetërit. Kam edhe një pyetje të fundit. Udhëtim me aeroplan, pretendoni, e mendoni, a bohet e mundun me këtë moshë që kanë fëmijët? E bleron nuk në gjove mirë. Udhëtimet me aeroplan, si i keni mendu? Janë të pa mundura? Kani largët për neve. Êshtë problematike, pasi që dhe i kom lecu dhe disa regullat udhëtimeve me aeroplan duhet për se cilin fëmi me qene dhe një antarë, ose një person që kujdeset. Do me thonë, ne duhet këtë 18 anëtarët më njësë për Kosovë, që me mujtë me në ndimu me fëmijët. Po si këtë grubeqarë, zakonisht në makina jemi përgatitur, shtu që kemi problem. Ju veç mirë ardhëshi me shëndet, edhe ju edhe fëmijët kjo ka rëndësi. Faleminderit shumë që gjetët kohën me pas këtë bashkëbisedim shumë të lezetshëm. Shumë shëndet për fëmijët me jetë gjatë edhe ashtu të bukur si që po duken tani. Faleminderit, a doni mja këndu këngën bashk? Pa tjetë. Hajde. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për të dushit, shumurime për ty. E keni special, tjerë. Pra ndaj që më te e keni special edhe Arbri me njerë intervenoj për me bo të kompletu me këtë kongë. Edhe më ndej me kunatën du të një majtë pun të mirë, kështu që s'ke faj. Ju përshëndes, miru pafshim, falim dirit. Ciao. Hajde, ciao, të më tëmë. Qëpar atmosfere? Trinjak, një vojzë.